Presidenti serb Aleksandar Vučić është shprehur se Serbia në asnjë moment nuk do të ndalet në rrugën e saj për të ecur përpara dhe theksoi se zgjedhjet duhet merren me seriozitet, ndërsa u bëri thirrje qytetarëve ta mbështesin. Në zgjedhje ju duhet të zgjidhni një rrugë. E di që nuk është e lehtë, por duhet të tregoni serioz për veten dhe për vendin tuaj. E keni parë që nuk ka qenë e lehtë edhe për ne që kishim bisedime me Kosovën, edhe e di që nuk do të jetë e lehtë as në vazhdim. Kam 11 vjet që dëgjoj se ne kemi humbur Kosovën, deklaroi Vučić, i cili gjithashtu duke i drejtuar zgjedhësve tha: "Ju jeni pronarët e të ardhmes tuaj. Secila nga votat tuaja vendos se si do të jetoni, ndaj duhet të luftojmë."